Qeveria egjiptiane do të konfiskojë të gjitha pronat dhe asetet e vllazërisë muslimane e partisë politike më të madhe të vendit. Të nxjerrja është ligjit më parë gjatë shtatorit. Konfiskime do të shtrihen edhe për të asetet zyrtare të vllazërisë duke goditur dhe grupime të tjera që ajo financon, përfshi spitalet, shkollat dhe aktivitetet humanitare. Vendimi për të nxjerrë jashtë ligjit këtë parti islamike u mor pasi gjykata e konsideroi atë fajtore për të gjithë gjakderdhjen e ndodhur në vend pas rrëzimit nga ushtria e presidentit Muhammed Morsi. I zgjedhur me votë, Morsi u rrëzua në korrik si rezultat i disa javë protestave kundër islamizmit që ai po i bënte vendit. Megjithatë, në manifestimet që mbështetësit e vllazërisë realizuan në qytetet kryesore të vendit, disa qindra persona humbën jetën në përballjen e dhunshme me forcat policore. Hani Mahana, zëvendës i Ministrisë së Solidaritetit Shoqëror, përgjegjës për vendosjen e këtij sanksioni, deklaroi se kabineti ka formuar një komitet hetimor për të zbuluar të gjitha setet dhe financimet e vllazërisë.